Seanca për masën e sigurisë dhe kërkesën për ekstradim ndaj bosit turk të kriptomonedhave, Faruk Ozer është tyr. Kjo pasi avokatës mbrojtës i tij ka kërkuar të njihet me provat. Data për seancën e radhës është caktuar më 21 tetor. Prokuroria e Elbasanit ka kërkuar ekstradimin e turkut. Kërkesa që Egnatia News disponon është depozituar nga organi akuzës në gjykat. Ekstradimi i tij është kërkuar nga autoritetet turke. Faruk Ozer akuzohet në vendin e tij për mashtrim me kriptomonedhat. Ai u arrestua më 30 gusht të këtij viti, teksa ishte duke pushuar në plazhin e Himarës. Tetasi turk, themelues i një platforme online për këmbimin e kriptovalutave, Todex, mbylli papritur aktivitetin në prill të vitit kaluar, pasi kishte grumbulluar shumën prej 2 miliard dollarësh nga 391.000 investitor. Ozer ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Ankara, ndërsa gjykata e lartë e Sambollit kishte lëshuar ndaj tij urdhër arresti në vitin 2021 për veprat penale, krijimi i organizatës kriminale dhe mashtrim me pasoja të rënda. Kishte mbërritur në Shqipëri më 20 prill 2021, përpara se autoritetet e vendit të tij të vijeshin në lëvizje një ditë më pas. Në platformën Todex, investitorët lexuan një njoftim të pazakontë për pezullimin e përkohshëm të aktivitetit për shkak të një investimi të rëndësishëm. Pas këtij njoftimi ata u alarmuan pasi nuk u mundsoi më qasja në portofolet e tyre. Më 23 prill 2021, autoritetet turke arrestuan 62 persona të lidhur me Todex dhe disa të tjerë u shpallën në kërkim.